Sot në apsirat e Federatas e Futbolit të Makedonis është hedhur shorti për dyshet e njëtë të së finales së kupës së Makedonis. Goglat e shortit kanë dashur që finalistët e vitit të kaluar të përbalen në fasë shumë të hershme të garës më masovike në vend. Rabot një përfundimisht kishkëndia për fundimisht do tjetë dueli më interesant i një të tetës së finales së kupës, pasi pikërisht kundër ekipit nga shkupi ku që zindë fituan 2-0 në finalen e edicionit të fundit, duke rëmbyër për her të parë në histori trofeu në kupës. Tani pasojnë duele të reja dhe në fakt do tjenë dy përbalje që do të nëzjerin ekipin që do të vazhdoj në qerek finale. Ndeshja e para botnicë kishkëndia luet në shkup më 21 shtator me fillim në orën 15.30, ndërsa takimi i këthimi do zhvillohet në Tetovë. Në ndërko ekipi Renovës do të takohet me Pelisterin. Në ndeshje tjera do të takohen Akademia Pandev Shkupi, Vlazrimi Vardar, Silex Horizon Turnova, Bregalnica Teteksi, Novaci Pobeda dhe Metalurgu është i lirë.